Mbrëmjen e dieshme, kryeministri i vendit e Tirana postoi në rrjetin social Facebook disa foto nga shëtitorja Taulantia të shoqëruar me fjalët. Sapo ndezëm dritat në lungomarin e re të Durrësit. Më e keqja është pas krahëve. Më e mira është ende gjitha përpara nesh. Pas më shumë se një viti nga nisja e punimeve për rikualifikimin e saj, shëtitorja u ndriçua. Në muajin nëntor pritet të dorëzohet i përfunduar projekti, ndërsa ka filluar të frekuentohet nga qytetarët. Investimi u mundësua nga fondi shqiptar i zhvillimit me një fond prej rreth 363 milion lek ose 2.8 milion euro. Pamja shëtitores Taulantia ka ndryshuar krejtësisht, ndërsa vlerësimi i mbetet qytetarëve dursak, të cilët jo rrallëherë kanë ngritur shqetësimin për betonimin e qytetit antik dhe bregdetar.